Në nisje të mbledhjes të quajtur modeli kombëtar i mbrojtjes së rrezikut, presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan tha se ndërtesat e reja nuk do të jenë më shumë se 3 ose 4 kate të larta. Sipas Erdoğan, qëllimi i takimit ishte formimi i bazës intelektuale për modelin, kushtoi se duhet krijuar këtë qasje të gjitha rreziqet duhet të merren parasysh pas fatkeqësisë me të cilën po përballet vendi. Presidenti turk ka shpallur gjendje të jashtëzakonshme për 3 muaj në 11 provincat e goditura nga tërmetet, ndërsa rajoni vijon të përballet me pasgoditje me një magnitud mbi 5 ballë të shkallës Richter në disa raste, që prej tërmeteve të 6 shkurtit, sipas agjencisë turke të fatkeqësive natyrore, janë regjistruar afro 10.000 pasgoditje. Numri i viktimave nga tërmetet e fuqishme që goditen Turqinë dhe Sirinë më herët gjatë këtij muaji ka kaluar shifrën e 50.000, mbi 44.000 persone në Turqi, kurse në Sirinë fqinje numri i viktimave deri më tani është rreth 6.000. Pothuajse 530.000 persona janë evakuar vetëm nga zonat e prekura nga tërmetet në Turqi, ndërsa 1.5 milion njerëz kanë mbetur të pastre, pasi mbi 160.000 ndërtesa, me 520.000 apartamente janë shembur ose dëmtuar rënd. Një pjesë e madhe e personave që humbën banesat e tyre, po mirëpritën në për të gjitha provincat e vendit, Ankara, kryeqyteti turk, ka pritur më së shumë të banor të pastre, me mbi 237.000 persona, po ashtu, në Antalya janë strehuar rreth 155.000, në Izmir rreth 70.000, Mersin 62.000, Konya 53.000 dhe në Elazik rreth 50.000 persona.